Kryetari kuvendit, njëherë është Lëvizje Socialiste Perëndegrim Ilir Meta, ishtë drejtuar me një letër kryetarëve të grupeve parlamentare ku kërkon ngritjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Letra e Metës me kërkesën e qartë për ngritjen e këtij komisioni u është dërguar për DNI krerëve të grupeve parlamentare pas ditën e së mërkurës. Në letrën e tij, Meta kërkon të ecet përpara me reformën zgjedhore në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse, duke u bazuar edhe në rekomandimet e OSBE Odir. Shqipëria si një vend kandidat për antarësimin në BE duhet të përqasë legjislacionin e saj zgjedhor me standardet ndërkombëtare më të mira në këtë fushë, në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente, me të gjithë aktorët politik dhe institucionet shtetërore të përfshira, apo me detyra të caktuara në procesin e zgjedhjeve. Bazuar në rekomandimet e raporteve përfundimtare të OSBE Odir për zgjedhjet parlamentare të vitit 2013, zgjedhjet vendore të vitit 2015, si dhe të praktikës më të mirë parlamentare në përgatitjen e ndryshimeve në legjislacionin zgjedhor, do të kërkoja nga ju shprehjen e vullnetit për fillimin e këtij procesi në Kuvendin e Shqipërisë. Kryeparlamentari Ilir Meta nënvizon se ngritja sa më parë komisionit dhe miratimi në kohë i reformës është garanci për proces zgjedhor me standarde. Sipas ekspertizës së mëparshme, ky proces është realizuar nga një komision i posaçëm parlamentar, me përfaqësi të shumicës dhe pakicës parlamentare. Vlerësoj se një proces i kryer në kohë është garanci më shumë për përgatitjen dhe realizimin e zgjedhjeve, sipas standardeve ndërkombëtare dhe në përputhje me rekomandimet e raporteve të OSBE Odir për zgjedhjet në Shqipëri. Kryetari i parlamentit shprehet se edhe prezenca OSBE-s në Tiranë ka theksuar nevojën për fillimin dhe zhvillimin në kohë të këtij procesi. Kjo lëvizje e kryeparlamentarit Ilir Meta vjen pas qëndrimeve të shprehura nga kryetari i grupit kuventor të LSI-s Petrit Vasili, i cili ka kërkuar nga klasa politike shqiptare që të reflektojë mbi rekomandimet e OSBE Odirit. E curin e zhvillimit